Mirë se po takohemi fëmijë të dashur. Unë jam mësuesja Difete Tasholi Gosalci, ku sot bashkarisht do të mbajmë orën e gjuhës amtare. Njësia mësimore për sot është grafiku i shkronjës Z, në abetare, faqe 90. Dirisa ju t'i merë një abetaret, unë do të filloj të përshkruaj një figurë të cilën do t'a shfaqim më pas. Se për kë bëhet fjalë, ju do të mundoni t'a gjeni në bazë të karakteristikave që unë do t'ua them. Është kafsh, është e veçantë, jeton në Afrikë. Ka ngjyrë të bardhë dhe të zezë, po besoj e gjetët se për këndë është fjala, po pra, pikërisht, fjala është për kafshën zebra. Zebra, cilin tingull po e dëgjoni me fillim? Dhe fjala zebra, tingulli i parë që po e dëgjojmë, është tingulli Z. Andaj, fëmijë të dashur, sot do ta mësojmë tingullin dhe shkronjën Z. Pra, sot do të mësojmë tingullin dhe shkronjën Z. Z e madhe e shtypit, Z e vogël e shtypit. Z e madhe e dorës, Z e vogël e dorës. E dini ju pse e quajmë shkronjën të dorës? Sepse me këtë shkronjë lidhen shkronjat e tjera. Pra, kur shkronjat kapen njëra me tjetrën, si kurse të kapen dorë për dore, andaj i quajmë shkronja dore. Përveç zebrës, dini ju dhe ndonjë fjalë po me shkronjën Z? Zemra, po pra zemra, fillon me shkronjën Z. Ku po e dëgjojmë shkronjën Z? Zemra, pra, po e dëgjojmë në fillim dhe po e shohim të shkruar, shkronja Z është shkronja e parë e fjalës zemra. Kjo pra është veza. Fjala veza, ku e përmban shkronjën Z? Shkronja Z është e treta me radhë. Dhe këtu kemi kënd televizorin. Televizori mban shkronjën Z. Dhe shkronja Z është shkronja e shtatë me radhë. Provoni të ndani në rrokë fjalën televizori. Televizori. Po pra, ju mund të gjeni edhe fjalë të tjera, të cilat fillojnë ose mbajnë shkronjën Z. Tani fëmijë të dashur në fletorët tuaja mund të shkruani shkronjat si pas modelit. Në rreshtin e parë, shkruani Z e madhe e shtypit, Z e vogël e shtypit. Ndërsa në rreshtin e dytë, kemi për të shkruajtur Z e madhe e dorës, Z e vogël e dorës. Do të vazhdoni të plotësoni rreshtat me shkronjat si pas modelit të dhënë. Ju e dini se kur mësojmë shkronjat, dal nga dal, fillojmë të krijojmë edhe rrokjet. Nëse shkronjës Z i a bashkojmë zanoren, atëherë fitojmë rrokje. Rrokjet të cilat i fituam janë Za, Ze, Z, Zo. Si që po e shqeni, tek rrokjet që kemë paraqitur, shkronja Z bën pjesë tek bashtinglorët apo tek zanoret? Shkronja Z pra bën pjesë tek shkronjat bashktinglore, ndërsa shkronjat që po i sheni A, E, Ë dhe O bëjnë pjesë tek shkronjat zanore. Tani, mund të gjeni ndonjë fjalë që fillon me rrokjen Z? Mendone? Za, zanore. Ze, zebra. Z, zëri. Dhe zo, zogu.
provojmë t'i ndajmë në rrokje. Fjala zanore ka tre rrokje. Za-no-re. Fjala zebra, sa rrokje paska? Dy. Dy pra. Zebra. Zëri ka dy rrokje. Zëri. Fjala zogu, sa rrokje? Pra, edhe fjala zogu ka dy rrokje. Na betare në pjesën e poshtme e keni këtë fjalë kryq. Kërkesa thot, plëso shkronjën Z aty ku mungon. Ju do të provoni të plëconi drejt këndshat e zbrazët me shkronjën Z. Posa ti plëconi, do të shini se ne do të fitojmë fjalë me kuptim. E provojmë. Cila është fjala e parë që fituam? Z-ri. Fjala e dytë me radhë? Z-ro. E radhës? Mi-za. Mandej, cilën fjale fituam? Z-ri. Dhe krejtë të fundit? Z-bra. Po pra, po si vendosëm shkronjën në Z në katrorët e zbrazët, fituam fjalë me kuptim. Tani, do të paraqesim disa fjalë të përzira, e nga to, do të mundohemi të kryojmë fjali, sepse, si që tha më herët, nga shkronjat kryojmë rokje, nga rokjet kryuam fjalë, e tani, nga fjalët, do të mundohemi të kryojmë fjali. Po e shihni fjalët, zel, zana, punon, me. Atëherë, si mund t'i rendisim këto fjalë dhe të kryojmë një fjali? Fjalia kemi thënë se fillon me shkron të madhe dhe mbaron me pikë. Të provojmë të regulojmë? E gjetët ju? Po shpresoj se keni gjetur. Fjalin të cilën e fituam është zana punon me zel. Pra, zana punon me zel. Ku kemi shkronjën Z të kjo fjali? Tek fjala e parë zana, që është emër në këtë ras, dhe tek fjala zel. Provojmë edhe me disa fjalë të tjera. I nënës, Z, i ëmbël, është zëri. Me këto fjalë do të tentojmë të kryojmë një fjali të kuptueshme. I nënës, Z, i ëmbël, është zëri. Cilën fjali mund të kryojmë? Provuat? Po. Me këto fjalë kryuam fjalin. Zëri i nënës, është Z, i ëmbël. Zëri i nënës, është Z, i ëmbël. Edhe këtu kemi sa shkronja Z, pra kemi dy. Një Z të madhe të shtypit dhe një Z të vogël të shtypit. Dal nga dal, jerdhje edhe fundi kësajore. Për detyrë shtëpije, keni me sa vijan. Shkruaj në fletore. Një resht me shkronja shtypi, Z e madhe dhe Z e vogël e shtypit. Një resht me shkronja dore, Z e madhe e dorës, Z e vogël e dorës. 5 rrokje, për shembul Z, Za e tjerë. 4 fjalë me shkronjen Z dhe 2 fjali me fjalë që përmbajnë shkronjen Z. Deri në orën e ardhshme, miru takofshim.